Partia Socialiste hap zyrtarisht fushatën e 25 prill, reagon Sali Berisha. Ish kryeministri Sali Berisha ka cilësuar si një vulkan hapjen e fushatës nga Lulzim Basha, ndërsa hapjen e fushatës nga Edi Rama e ka cilësuar si plakat e Marsit për ftohtësinë që karakterizoi mitingun e socialistëve. Fushata e Bashës si vulkan, fushata e Ramës si plakat e Marsit, shkruan Berisha.